Atëherë, për të kuptuar përse BRICS-i po zgjerohet, duhet të kuptojmë çfarë është BRICS-i. BRICS-i është një bashkësi shtetesh të dirigjuar nga Rusia dhe Kina për të ndërtuar një rend botëror i cili nuk e lejon Shtetet Bashkuara të Amerikës dominancën globale. Dominancën globale. Kaq. Kanë nisur, kanë 10 vjet aktivitet, po shohin, po bëjnë përpjekje për të goditur dollarin, çka është fuqia më e madhe e Shtetet Bashkuara të Amerikës, po përpiqen të ndërtojnë në hemisferën lindore një blok shtetesh i cili rivalizon dhe hyn në kompeticion të drejt për drejt me leadershipin e planetit në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Aja arriti, apo nuk ja arriti, këtë mbetet për të parë. Ajo që po shihet qartësisht është se lindja po zgjohet, perëndimi po plaket. Kjo është e qartë, kjo është evidente. Pra, perëndimi ka një plakje, ka një lodhje. Dhe lindja mendon, Kina, Azia Qendrore, të përfitoj nga plakja apo lodhja e filozofisë së perëndimit. Nga plakja e perëndimit. Tani, unë mendoj që takimi i BRICS-it ishte simbolik më tepër se sa pati në arritje të mbarjes substanciale. Pse? Sepse po të shohim në teren se cilat janë rezultatet konkrete të mbledhjes, shohim periferike. Që është komplet periferike. Esa. Pse? Gjëja parë që po të vishëre, që e kanë parë, ne që e kemi studiuar me kujdes dhe që e kemi ndjekur me kujdes, fakti parë interesant është që i dashur Franco, kur kanë shkuar delegacionet në Kazan, të Rusis, u shtën nga organizatorët që këtu keni mundësi të paguani vetëm me euro dhe dollar për shpenzimet. Pra, është një ironi interesant. Absolutisht. Ka ngalojnë. Dhe në qofë se doni, tha, që të bëni procesime me kartë vënda, se që të kemi monedën tonë, duhet merni këtë kartën ruse, që bën pagesa të kreditit, dhe të paguani në Rusi. Pra, Putini kishte qëllim bashkë me Kinën, e cila qëndron jo indiferente si shtot miku nga Kina, Kina po pret që të bëhen të lef këta tjerët, dhe të marë pjesën e vetë dhe të marë fuqinë e vetë. Pra, të tjerët po luftojnë proksi për Kinën. Kina e di që ka një përballje me Amerikën, që është e pashmangshme, që do ta bëj për drejtimin e planetit, sepse Kina është po pret globale. Amerikën që t'i ulet në tavolinë dhe të ndajnë botën bashkë. Amerikanët nuk duan t'ja lënë këtë punë, lufta do të bëhet në Tajvan, sepse kush kap Tajvanin, kap 98% të procesorëve të botës, procesorëve elektronik, pa të cilat nuk puno kompjuter në botë, nuk lëviz aeroplan në botë, jo më satelit e gjithçka elektronike në botë. Shkurt. Putini dha disa mesazhe. Një, unë mora shefin e OKB-s Guterres e solla këtu, përcolli një mesazh tjetër gjithashtu nuk si jemi pas, të izoluar. New York Times-it ishte nuk jemi të izoluar, mori dhe Erdoganin, kishte qef, ta kishte aty dhe ta ndërton të simbolikën e ti, sepse një shtet antar të NATO-s unë po e kaloj nga ana ime, ky ishte konstatim i New York Times-it, e kishte mesazh të përcilte fuqin pra e këti grupi që është duke u ndërtuar, pra kishte një pritshmëri që t'i vinte edhe një lojtar shumë i rëndësishëm që është princi i kurorës Arabisë Saudite, i cili nuk i shkoi vet, por i dërgoi ministrin e jashtëm, ndërkohë që sapo kishte ardhur Blinkeni në Riad të Arabisë Saudite. Pra, kishte një lloj simbolike që e la Blinkenin dhe shkoi në BRICS. Pse? Sepse Arabia Saudite her pas herë përpiqet shtet me 1 trilion dollar tani GDP, është shumë i fuqishëm, që Putini kishte dëshirë ta kishte. Pra, Sauditët, nga ana e tyre, përpiqen t'i thonë Amerikanëve që ju duhet luani më fair me ne, duhet luani më pastër me ne, se përndryshe ne mundet të kalojmë diku tjetër, dhe e përdor këtë për të bërë pra një lloj presioni, por Arabia Saudite nuk u përfaqësua me princin e kurorës, sepse në kohët e fundit, Putini ka mbështetur huthët me raketa, çka e ka tronditur pak marrëdhënien e Riadit me Moskën. Parë nga ky kontekst, edhe Kina, edhe Rusia që janë zemra, dy lokomotivat e BRICS-it, e kanë të qartë që takimi deri në këtë moment ka synime simbolike. Simbolike është një aksion gjeopolitik
nëse e quajmë gjithashtu estetik, simbolik, i cili tregon mesaje nga dy generatorët apo dy lokomotivat e lindjes që ne tashmë e kemi nisur rrugtimin ton Shtetet Bashkuara të Amerikës për të ardhur atje tek ti dhe për të zbritur nga froni i botës dhe për të ulur në tavolin që të shkojmë në botë shumë polare. Bota tashmë nuk është më botë unipolare, Amerikanët e kanë të qartë që do duhet të kuptojnë realitetin e ri. Megjithatë, mesazhi i shefes thesarit amerikan Janet Yellen ishte për BRICS-in që e mirë kuptojmë dëshirën tuaj për të ngritur, por 58% e volumit të tregtisë botërore në këtë sekond luhen me dollar amerikan. Dhe me të gjithë fuqinë e euros, me të gjithë fuqinë e jenit japonez, me të gjithë fuqinë e frankës zviceriane, rezervat në valutë të shteteve të botës në këto moneda nuk i kalojnë 1%, 2% apo 3%. Çka do të thotë që ciklopi vazhdon të mbetet dollari dhe amerikan. Valuta e gjelbërt amerikane që dikton pulsin e dikton paraja. Po.